Të sot me. Rejta, përshëndetje, të lutem na thuaj cilat janë të rejat që vijnë nga ajo pjesë e Kosovës. Faleminderit shumë atëherë ne për flasim këtu prej fshatit Qabër që është në këtë pjesë, derisa vetëm 50 metra mund të themi kështu nga kthesa e cila është dhe vije pra në këtë drejtim të fshatit Qabër, është vendosur tash në mbrëmje një barikad nga persona pra sërb të cilët tashmë vetë se janë pozicionuar edhe në një pikë të re duke vendosur kështu edhe automjetet e tyre të rënda. Në fakt ne jemi afruar disa metra pra afër kësaj barikade, krejt ajo çfarë kemi pas mundësi të shohim janë disa automjete të mëdha pra kamion të cilët tashmë janë vendosur dhe disa persona pra sërb të cilët tashmë vetë se janë pozicionuar dhe kanë zënë vend edhe në këtë pikë të re e cila është vendosur nga ta. Ajo çfarë ne kemi vrejtur, në fakt edhe në këtë moment e ku ne po flasim është që do të thotë gjithë rruga që të shpije në këtë zonë, pra Zobim Potok deri në drejtim të Bërnjakut atje, nuk kemi hasur në ndonjë patrol të policisë, e cila është vendosur për të mbikëqyrur situatën edhe për të mbajtur nën kontroll këto pjesë. Në fakt vlen të përmendet edhe diçka tjetër që edhe në atë pjesë pra ku është vendosur barikada, nuk ka asnjë patrol të policisë, Uleksit apo Kforit. Janë thjesht ata personat të cilat tashmë i kanë vendosur barikadat dhe janë pozicionuar, derisa nuk ka ndonjë pjesëtar të policisë së Kosovës, e Uleksit apo forcat të Kforit të cilët pra patrullojnë në këto zona. Në fakt ne kemi pas mundësi të flasim për kaq kohë apo qëndrojmë këtu edhe me banor të fshatit Qabër, pra me shqiptar që jetojnë këto zona, ata kanë thënë që është bllokuar ajo rruga që të shpije në drejtim të Bërnjakut, derisa kjo barikadë është vendosur në orët e vona, pasi që para dite nuk ka qenë vendosur ndonjë barikadë dhe thjesht rruga ka qenë e lirë për në rrugën pra që të shpije në drejtim të pikës kufitare në Bërnjak, kurse në orët e vona nuk mund të kalosh lirshëm ose nuk mund të kalosh fare në atë zonë për shkak të barikadës e cila është vendosur në atë pjesë. Në momentin kur ne po flasim, pra situata është e qetë në këtë pjesë, nuk ka ndonjë banor, nuk kemi hasur banor të tjerë përveç disa që kemi pas mundësi të flasim ata, po ashtu asë në pjesën e rrugës, pra për në Zubim Potok nuk është që ka pasur ndonjë person rrugës përveç atyre, pra që i kemi parë nga larg tek pika që tashmë janë pozicionuar tek barikadari. Në fakt, ajo është vendosur disa metra më afër prej kur ne po flasim, kurse pasaj është edhe një tjetër e cila është vendosur më herët. Në fakt, me banorët që kemi pas mundësi të flasim, ata na kanë thënë që mbroa pasaj është një rrugë e cila të lidh me disa rrugë të tjera, e që për këtë arsye, domethënë këta persona kanë zhvendosur edhe një barikadë më afër vendit ku ne po flasim, në mënyrë që kalimi përmes rrugës që të shpije në Zubim Potok në Leposaveç në fakt është bllokuar, do thotë një rrugë alternative që ka qenë pra pa kësaj barrikade. Këto janë të gjitha informacionet pra që kemi në lidhje me këtë, pra është një barrikade re e cila nuk ka qenë deri në orët e paraditës dhe është vendosur në mbrëmje, dhe ajo që është më e rëndësishme është që në këtë zonë pra afër kësaj pike nuk ka ndonjë patrullim pra të forcave të rendit të cilët kanë dalë për të parë ose për të mbajtur nën kontroll këtë pikë që tashmë është pozicionuar këtu. Ajeta, faleminderit shumë për të raportim të drejt për drejt, pra nga pjesa veriore e Kosovës, më sakt nga Qabra, apo nga Zupqi, në fakt nga rruga në mes të Qabrës dhe Zupqit, ku ke treguar pra që është vendosur edhe një barrikadë në orët e vona të mbrëmjes. Faleminderit shumë për këtë raportim. Ndërsa